Islami në përmjet haditheve 2 Falja e namazëve kaza Kompensimi i namazëve të pafalura Welid ibn Aizari thot se ka dëgjuar e buamër e shëshejbanion të thot, duke të reguar nga shtpia e Abdullahut. I zoti i ksa i shtpia, Abdullah ibn Mesudi më ka thënë kështu. E pyetët të dërguarin e Allahut pa që qoftë në bitë, cila është vepra më e mirë të Allahu? A i tha, namazi i falur në kohën e vetë, po pastaj, a i tha, ba mirësia nda i prindrëve. Por unë e pyetët se cila është vepra më e mirë pas këtyre, a i u përgjigjë, gjihadi në rrugë të Allahut. Trasmeton e nësi bën maliku se pejkamberi pa që qofë në bitë ka thanë. Kushe haron një namaz pa falur, ta falët të sa po t'i kujtohet, sepse vetëm kështu është mundur shlyërja e ti. Kalorësi i të dërguarit Allahut pa që qofë në bitë, e bu këta el ensariu, për cilë se pejkamberi pa që qofë në bitë ka thënë. Ata të cilët vazhdimisht i falin në kohë, dy rekatet, sonetet e sabahut, le t'i falin ato dy rekate edhe kur t'ungelin pa falur, kaza. Tregon e buka tade I dërguari i Allahut pa që e qofë mbi të mbajti një hudbe edhe mes të tjera është tha. Dije mirë, nëse namazi ngelet pa falur përshka këtë gjumit nuk është fajë. Faj është që personit mos e falë namazin e ngelur deri sa të koha e namazit tjetër, pranda ja i që e zëgjumi dhe nuk e falë namazin, leta falë atë kur të zgjohet dhe të nesër nesërmen të falë atë namaz në kohën e vetë. Ndo shta për herë të parë derdheshin kësi fjalesh nga goje e pej të mshirës. Allahu u ambush të pitë dhe varët me zjarë qoft para misionit të pejgamber lëkut, qoftë pas ti, dashuria dhe mëshira e pak u nda i njerëzve gjithë një e kishtë mbajtur largë beduas. Edhe pse në vitet e para të pejgamber lëkut, a i bashkë me një grusht besimtar është patën përjetuar vështirësi të pa Madje i patën hedhur gjemba në rrugë ku kalon në taif dhe patën gjuajtur me gurë, a i përsëri që siel me butësi dhe mëshirë sepse Allahu i lartë madhërishëm në kuranin fisnik kur Dhe ne nuk të kemi dërguar ty, o Muhammed, veç se si më shirë për botët. Mirë po në këtë rast nuk bëhe fjalë për personin e ti, po për namazin që a i, pasi për mend të gjerat e dashurat të ti, e cilëson të si drita e dy syve të mi. Në kohët më të bekuar të ditës, që penguar që të qëndronte në praninë e Allahut dhe të falte namaz. Në ditën e luftës së Hendekut për shkak të ashpërsimit të betejës muslimanëve, u mbetën pa falur namazi i drekës, i ikindis, i akshamit dhe jacis, pra nda i yatis. Prandaj nderuar i nderuari i ynë pa që qof mbi të, u hidhrua mjaft dhe bëri bedua kundër i dhujtarve, duke thënë, Na penguan nga namazi i mesëm, pra nga namazi i ikindis, Allahu u ambusht shtëpit dhe varët me zjarë. Nga mbështetja e ti e vetme nga zote i ti, kërkoj që ti dënonte të ata. Pyetje se Abdullah i bën mesudit se cila është vepra më e mirë të Allahu, pe i kamberi pa që qovë mbi të i që përgjigjur. Namazi i falur në kohën e vetë. I bën mesudit vazhdoj të apyeste, po pastaj. I dërguar i Allahut ju përgjigj, bamirësia ndaj prindërve. Po pastaj, a i u përgjigjë, gjihadi në rrugë të Allahut. Tuk e treguar kështu vlerën që ka tek Allahu namazit të cilin, a i e ka përkufizuar si shtylla e fesë, dhe duke bërë të ditur se falja e namazit në kohën e vet është më me rëndësi edhe se pun jashtë zakonisht me vlerë si që janë bamirësia ndaj prindërve dhe xhihadi në rrugt e Allahut Allahu i lartë madhërishëm kur përmenda atributet e besimtarve të cilët do t'jen të shpëtuar, në koranin fisnik thot. Dhe të cilët i kryej në regullisht faljet, duke bërë me dije se besimtarët duhet të tregojnë kujdes që namazet i falin vazhdimisht dhe në kohën e tyre të caktuar. Namazi u është bërë farz muslimanve në kohë të caktuara as udhtimi që i shkakton vështirësi njeriu, madje as situata e luftës në të cilën dominojnë kushte shumë të rënda, nuk janë parashikuar si arsye për lënien e namazit. Allahu i lartë madhërishëm, pamvarësisht çdo pengesë gjatë udhtimit nuk ka lejuar që të braktiset namazi, por bërë të ditur vetëm se mund të shkurtohet. Gjithashtu ai na ka mësuar edhe si duhet të kryhen namazet në gjendje lufte. Edhe pejkamberi pa që e qovë në bitë, në përputhje me parimet e shpalura në ajetet kuranore, gjatë ekspeditave dhe uvtimeve të ndryshme, por edhe gjatë betejave, i ka u sahabët në faljen e namazit. Braktisja, ndërprerja ose vonimi i namazit për shkak të përtacis, shpërfiljes, apo ndo arsye tjetër të kotë, është një sielje që si ka hije jo vetëm të dërguarit Allahut pa që e qovë bitë, por asu metit të ti. Mirë po e pa mohueshme se njeri ju, i cili is mund të pastrojt plëtsisht nga gabimet të metat e mangësit, për arsyet të ndryshme ndodh që të mos e falda mazin kone vetë. Prandaj, se si duhet vepruar në një situatë të tilë, besimtarët për sëri do të amsonin nga i dërguar i Allahut pa që aqof një të. Pe i kamberit ton të dashur, vetëm disa herë në jetë ka ndodhur që të mos e falë do të namazin në kohën e vetë. Një prej këtyre rasteve ka ndodhur gjatë zhvillimit të betejës së Hendekut. Muhamedi paqja qof mbi të, bashkë me shokët e tij pjesëmarrës në këtë luftë përjetuan atë me të gjitha shpërsinë e saj. Qëllimi i tyre nuk ishte vetëm të luftonin në rrugt të Allahut me shpirtrat e tyre dhe ta lartësonin mesazhin e tij ashtu siç ishin urdhëruar. Madje edhe duke tundur shpatat për këtë kauzë, nuk ndodhte që të haronin faljen e namazit. Mirë po armiku sulmon të pandër përre. Pe i kamberi unë i ndëruar për asë një qast nuk mundit i ullë të armët e të rështoj për të falur. Në një kohë të tilë, kur përleshja u ashë përsua i mase, i dërguari i Allahut pa që e qovë mbi të, dhe shokët e ti nuk mundën të gjenin qofte dhe një mundësit vogël për të falur namazin e i kindisë. Mos falja e namazit farz në kone vetë, qoftë edhe duke zbatuar një tjetër urdhër të Allahut, e zëmëroj te i mase pe i kamberin pa që e qoftë mbi të, si dhe shok të ti pjesë në këtë betej, dhe pe i kamberi pa që e qoftë mbi të, i dërguar si mëshirë për botrat, bëri bedua për ata të cilët u bën shkaktar për këtë. Gjatë po kësaj beteje, Omeri erdi pran Muhamedit pa që e qoftë mbi të, dhe i tha se nuk ishte arritur të falte namazin e i kindis në kone vetë. Madje ai e shprehu zemrimin e tij me fyerje të rëndë ndaj lutjtarve kurajsh. I, I dërguari i Allahut i tha se edhe ai nuk e kishte falur namazin. Pastaj zbriti në luginën Buthan, ku mori abdest dhe u priu në namazat atyre që ishin bashkë me të. Hidhërimin për mos faljen e namazëve në kohën e vetë gjatë zhvillimit të betejës e hendekut, Abdullah i bën Mesudi e përshkruan kështu. Ishim bashk me të dërguarin e Allahut pa që a qofën bita, e patëm të pamundur të falnim namazin e drekës, ti kindi i stak shamit dhe tjatsis. Mua kjo më erdi shumë rënd, jemi bashk me të dërguarin e Allahut. Pastaj pe i kamberi pa që a qofën bita, e urderoj Bilalin, a ju qua dhe këndoj i kametin, ndërsa i dërguar i Allahut pa që a qofën bita na fali namazin e drekës. Pastaj Bilali e këndoi përsëri i kametin dhe i dërguari i Allahut paqja qof mbi të na fali namazin e ikindis. Bilali përsëri e këndoi i kametin kurse pejgamberi paqja qof mbi të na priu në namazin e akshamit. Më në fund Bilali e këndoi edhe një herë i kametin, ndërsa i dërguari i Allahut paqja qof mbi të na priu në namazin e yatsis. Pastaj Muhamedi paqja qof mbi të bëri një xhiro përreth, dhe u shprek shtu. Në këto qaste, përveç jush nuk ka shoqëri tjetër në faqen e dheut që e përmenda Allahun e lartë madrishëm. Këto fjalë të shprejura me gjuhën e njerit prej shokve të pejkamberit pa që qoftë bitë Abdullah Ibn Mesudit, në fakt reflektonin në ndjenjat e përbashkëtat të të gjithë sahabëve. Sepse mos falje e namazit në kone vetë saktuar, Ashtu si të dërguarit Allah o të pa që qofë mi të i vinte rande dhe qdo muslimani tjetër. Mirë po, si të shijet në ndodhin në fjalë, Pe i kamberi pa që qovë në bitë me shokët e ti nuk patën kur farë mundësie që ti falë një namazet e lartë për anë kohën e tyre, pra ndaj edhe i falën me vënes. Këto namaze nuk u falën në kohën e vetë jo përshka këtë ndo një lëshimi apo të preferences pe i kamberit pa që qovë në bitë e të shokëve të ti, por për shkak të një vështirësie të veçantë, sapo u zbuta shpërësia e flakës së luftës për si të shprehur lutjet krijuesit të madhërisëm, me radhë i falën të gjitha namazet e mbetura. Kështu pra, i dërguar i Allahut i cili është shembulli më i mirë, ja tregoi umatit të tij rrugë zgjidhje në lidhje me namazet e pafalura në kohën e tyre. Sipas kësaj, namazeve që u ka kaluar koha, do të falen me radhë duke kënduar i kamet për se cilin.